kthyer në studio, po flasim për një dokumentar të realizuar nga Admirina që e tregoi gjithë punën kolosale që është dashur për shumë muaj për të realizuar dhe keni mundësinë për ta parë të shfaqur në kineman me datën 12 qershor. Admirina, do të pyesja për disa detaje më shumë sa i përket rrëfimeve që ti ke pasur mundësi të takosh edhe persona që e kanë përjetuar gjithë të masakër vite më para. Çfarë kanë treguar ata dhe besoj gjitha ato pasoja që kanë lënë te këta persona dhe i kanë shoqëruar për gjatë gjithë jetës, rrëfime besoj emocionuese, tronditëse dhe ajo dëshira e madhe për të rikthyer sërish në shtëpinë e tyre. Ajo që më bën përshtypje në fakt tek gjithë njerëzit që unë intervistoj, në dokumentar ne kemi një pjesë të dëshmive, sepse kemi edhe dëshmi arkivore nga ato të 47-s që thash, sepse janë zgjedhur jo më kot, sepse janë shumë afër në kohë dhe kanë detaje dhe informacion që nuk kalon pasi kalojnë shumë vite. Pra, kujtesa fillon dhe i humbet disa detaje, orët, ditën që ka ndodhur vendin etj etj. Por një rrëfim shumë interesant që un kam marrë nga këta, është në një familje në Shalës, kanë pritur kanë marrë një fëmijë jetim, të mbetur jetim. Ai kishte ardhur me nënën dhe me një vëlla. Dhe mbasi vllai pak më i rritur e kishin marrë dajot e vet, kjo kishte ngelur vetëm me nënën dhe nëna pas pak ditësh vdes, kjo ishte 3 vjeç. Imagjinoj tani një fëmijë 3 vjeç i mbetur vetëm atje, dhe e kishte kaluar rastësisht një njeri në një rrugë, kishte ngelur në një rrugë dhe kalon në rastësisht një burr me një kal dhe i thot, "Pse qan, më ka vdekur nana?" Edhe i thot, "Po ku do të çoj? Më çoj ku ti ata çamët e tjerë," i thot. Edhe ky e merr edhe e çon tek xhamia e Shalësit. Në Shalës ishte një xhami ku ishin grumbulluar, siç dëshmojnë banorët e fshatit, 100 çam vetëm në një xhami. Imagjinoni tani se çfarë popullsie, pra çfarë fluksi ka ardhur. Dokumentet tregojnë që në 10 orë, për shembull, raportohesh 23.000 çam të ardhur në Shqipëri, plus që kishin ardhur edhe ca më përpara. Kan qenë rreth 30.000. 30.000 çam kanë qenë rrugëve, në përkasolle, ku gjenin, në një mundësi që kishte me të njohur që futeshin në shtëpitë e shqiptarëve, por kaq që dhe pastaj në çadra kanë jetuar pothuajse 3 vjet në këtë gjendje. Dhe ky djalë i vogël, 3 vjeçar që kishte shpëtuar nga masakrat, jetim, i mbetur vetëm, e merr një nën aty në Shalës dhe i thot që ai shkonte zakonisht me një djalë pak më të madh dhe i thot ky djalë i madh që jemi të uritur. Po ky djalë i madh shkonte, merrte ushqimin dhe ja merrte edhe të voglit. Ai vetëm e merrte përdore që ti krijonte keqardhje asaj nënës atje. Ishte janë kushte mbijetese, mund na duket detaje të parëndësishme, por ky është një detaj që tregon se deri në çka kushte ishin pra njerëzit për të mbijetuar. Pra djali i madh hante edhe të voglit. I merrte ushqimin dhe nëna e kishte kuptuar dhe të nesër më i thot, "Do vish për ditë të marrë sot, po djalin e vogël do ta mbaj unë." Edhe që atë ditë ajo e merr dhe e rrit djalin e vogël. Dhe djali i vogël rritet dhe bëhet 15 vjeç tek familja nga Shalsi. Është një histori frymëzimi, un jam më befasuar se si e tregonin fëmijët asaj nënës, ajo nuk jetonte më dhe ai ishte bërë 15 vjeç në shtëpinë e tyre, pastaj kishte vazhduar, kishte vijuar jetën e tyre, por që nuk e harronte kurrë edhe vinte vazhdimisht dhe ku kishte vdekur nëna e gjetur, që ishte 90 vjeç siç e dëshmojnë familjarët, ai qante në penxhere e thot ajo banorja e shtëpisë, është një tradit që ka zona afër Konispolit dhe qante thoshte që ne gratë nuk dinim ta qanim ashtu për nënën që i kishte vdekur. Nëna ishte 90 vjeç, por ajo ishte nëna që i kishte njohur, që i kishte rritur, i kishte shpëtuar nga mizeria. Kjo tregon shumë gjëra, tregon edhe gjendjen pra ku ata erdhën, ka dokumenta që dëshmojnë për fëmijë që ishte një djalë i verbër. Imagjinoni si mund të i mbijetonte ai i verbër rrugëve të Shqipërisë pa mbështetje jetim i vetëm fare. Pra ka pasur shumë histori të dhimbshme të kësaj natyre që këto i dëshmojnë dhe që janë edhe në dokumenta, por edhe në dëshmitë të mbijetuarve. Janë të dhimbshme, por që tregojnë edhe në këtë rast mikpritjen, tregojnë anën njerëzore dhe realisht shqiptarët e kanë dëshmuar gjithmonë, edhe pse ishte viti një vit ose dy vite mbas luftës dytë botërore që Shqipëria ishte vetë, djegur e shkatëruar. Ata vetë nuk kishin. E shkatëruar.